Të nderuar shikues të Vila 24, sot kemi dalë jashtë mureve të vilës tonë për të pirë një kafe dhe për të bërë një bisedë me një personazh të veçantë që kemi zgjedhur ta sjellim tek ju dhe për t'ju informuar ju, po sidomos për të zbuluar të reja rreth figurave të rëndësishme dhe të shquara të historisë shqiptare. Do të bisedojmë sot me zotin Pjeter Logoreci, i cili është aktor dhe studiues dhe gjithë kontributin e tij prej disa vitesh e jep në Vjenë, por këtë herë ka ardhur në Tiranë për të biseduar me ne dhe për të marrë pjesë edhe në projekt dhe ti personale artistike. Zoti Pjeter, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e emisionit ton, për ta informuar pak më shumë publikun rreth jetës dhe karrierës tuaj. Të shpjegojmë pak më shumë. Ju jeni nga Shkodra apo jo? Nga familja e famshme Logoreci. Unë dhe... ka vite që jetoj në Vjenë dhe bëhen 18 vjet. Pra në periudhën 97, në ditë e ardhë 97, u detyrova për arsye të punës. Pa pasën me në kur për me lëllanat dhe unë, u detyrova për me lëviz, me shku në Vjenë, ku bazhenaku im për asë si ishte konsul. Edhe me mendime që porri 2-3 muaj, sa të bim punët edhe pas të duke thejmë, sepse kreova botën time, kreova familjen time, mora një shpi të re, sa fillova me jetu. Atëherë kam bërë kërkesë për azil, edhe kam qenë në të vetmit, në pak shqiptarë që kanë marrë azil për fatë, masi kisha marrë me vetë një dosi me dokumenta, sepse venova të po më hinë shpi, të po djegë në shpi, të po më vjadhin dhe ashtu nëllëi. Edhe këto më shërbyrë më në përë me marrë statusin e azilantit. Më dhe që në atë moment kam fillu integrimin tim, fillu me kurset e gjumës, sepse nuk kam dita si fjallë gjermanisht, me ba diploma snifin. Më dhe është me ba diploma për punën që du ba shumë rapa, dhe me nëva që do ba jonës, të shenë në Austri, do përnoj punë që si ba në Austri aktu. Ato që mesin, edhe është normal. Është shumë rëndësishme njëri ju me kënë me lëviz, me kënë kërkuz. Edhe unë gjithmonë kam shiku këto prospekte që njërëzë në është nuk i hedhe, nuk i apin rëndësi. Edhe një ditë kam pa një casting, se ati banë punë me casting tana, edhe thamë, telefonova, shuva mora pjesë në casting. Edhe që ditë, për fatin tim fitova, ishim 400 vetë në casting, e fitum 30 vetë, edhe u ba një dramë. Me historit tona të ratisjeve, u ba një dram, një regjizore shumë e famshë për Gjermane. Pra, paka shumë personajë juaj i parë, roli i parë që keni marë në skenë të teatrit të Vjenes, ishte roli i shqiptarit. Pra, keni luajtur vetën tuaj. Më pas, ne dim që ju keni nisur kërkimet dhe studimet në arkivën e Vjenës për zbuluar sa më shumë rreth Shqipërisë dhe shqiptarve. Keni zbuluar detajet e reja rreth jetës personazheve të njohur shqiptarë si Dom Kaçori apo Aleksander Moisiu. Jemi kurios të dim, qëfar të reja, qëfar detajesh që shqiptarët nuk e din për Aleksander Moisiu keni zbuluar juve. Për para kësaj, mund të themi që për aktorin e madh, dim që ishte shqiptar, dim që karjerën e zhvilloj këtu, por unda nga jeta në një mosh shumë të re, dim që për mos kishte pasur një karjerë në Shqipëri, por në një shtet të huaj, ndoshta të kishte qenë shumë më i sukses shumë dhe shumë më i famshëm shumë, po tjetër, kush ishte ai? Tirlete rung kai nun mi kantor sile. Në përgjësi, jam mundu me kërku gjana që nuk kanë dalë, nuk kanë botume, dhe me sjallë gjana risi. Po kisha edhe një mendim që me kalimin e kohës, du të bledhë gjitho materiali, du bëj një libër për te. Ka disa libra, edhe një gjerman që ka bëj libra shumë të mirë për te, por nuk i ka fut këto materiale. Edhe kështë që ishte edhe një fati ime që rashin të, sepse ishe shumë me fështirë me lokalizu se ku janë, me i marë, me i pa, sepse Austria këtë janë shumë konservativ në të raste. Edhe atëherë, ma shë leju me i fotografu, kam djerë lehen, i fotografu, ma leju me i fotografu dhe i kam sjellë këtu. Të arkiva jo në shtetit. Pa, të arkiva shtetit. Kam sjellë plakën, ka që një album me monologën e ti të Faustit. Monologu ka mundësi që ka qenë në gjumë për para dhe në Shqipëri, por e bukëra ishte sepse kjo albumi ishte nga një shpi diskografike që po përmlilëtën këte album gjanët matë famshme që kishte historie e Austrisë. Pra, filma së Kajzerit e Austrisë ishte Zani Moisiut, kjo ishte një diqa veçantë. Löse endlich auch einmal meine Seele ganz. Kësa ojmën e kam sjellë dhe fotografite e objekteve ti, për shumë është maska vdekjes, që e shoqja ti, që ka qenë një kusishtë dhe administratorja ati dhe sekretari, ku ka qenë dhe kolegje dhja që ishte aktore, Johana Tervin. Ajo ka mbledhë gjithë materialin për te dhe në fond mësë vdekjes ti e ka falë teatrit.
Por, mas vdekjes, Moisiu e ka ndjekë në krematorium, me kërkesin e gruas. Edhe ajo, mandena, ka jetu në Zvicër, ku kanë vilën, ku ashtë edhe vori Moisiut. Pra, atje ka madhe varrimin e tij të hirit. Edhe ajo ka lënë shumë gjanat sistemume, ka lënë pjesë dokumentacion, letra, me familje. Si gjetët ju të gjitha këto? Po, në përgata... Objekte personale të një personajë, ka shtë rëndësishë? Po, teatrë në kreje kontakte, me thanë drejtë. Moisiu ka arë moshë 19 disare ka arë prej Triestit. Po? Ka arë njëherë në Gratës. Po? Edhe të një kushëri në nëzve që ka qenë prift. A i bëndeja është transferu dhe ka metë, midis mes rrugës. Atër ka më në kubo shkaj, po shkaj në kërë qitetë se janë nëcit më të mëja. E ka në Vjenë. Në Vjenë, i shkerit e 19 vjeç, i parjen tum, i pa ditën, pa gjemanisht. Vesh me italisht, italisht, s'pyt kush atje. Si i tha më dhonë di italisht, nuk interesohen. Edhe aty ka fillu ty punu mësu si gjunës italishte për ato njerës që i kishtë në interes mësu italisht. Ka punuar mësues. Edhe arritim atë 2-3 orë në ditë që bate mësim, arritim me ndarë, kërë këtetë në shpi me ble 2-3 panine, me salam për motrat dhe për nanën, që jetë është një lomë. Pra për të mbajtur pak familjen. Për të mbajtur familjen, pa. Sepse nuk ishin asim mundësi tjetër e tesët, se ati humi gjithë pasonin që kishtë, humi ju mytë në njët në detë, të tania në mytë detë, plot me malë, edhe u shkatru, u rënu ekonomikisht. E kështë që Moisiu, përveç kësaj, mendoj, sepse ty i thanë që ti ke zonin në bukur, ti je tenor, ti mund bashkë tenor, pse nuk të nëtonë me hinë në këtë dërtim, a i u registru në konservatorin e Vjenës, e për fatin e keq një profesor italian, që ishte dhe nga Trieste, i tha që ti zbash, pra ne mas humë kohë, mas konsumohë jetërin të anë e kotë bosh, gjej dërtim tjetër, edhe kjo i shkajte mas 6 muaj. Dhe jakështu ndryshojnë fatet e njerëzve. Misja lija ati profesori Dasha Keq, i ndryshojnë fatet. Në fakt, e mund të bëtë edhe tenor, sepse zonit i edin gjithë, e ka një përkufizim të Kafkës, Kafka kur e ka panë për agën teatr, e ka një shpreje kashtë bukur, pra e ka qujtë uragan, e ka qujtë detë, një varkë që në mes oceanit për drillë të hidhë nga stuhia, zonit i shkojnë e vjenë për plasët, të në cepat e lomës, teatrit, galeri i vjenë për sërinë skenë, u shtonë, këmbonë, ka njeri malë. Mirë po, kjo për nevojët jetë e, sepse po jetoshin shumë ngushtë ekonomikisht, u detyru, ku kishte qëfaqe të atërit, u lajmërote se figurante, shkërët edhe me arshën disa thjesht, sa mëndimu vetin. Aty mëne e kanë pa, e kanë pa që ashtë, ka zhantë bukur, edhe kanë fillu mi afru, mi përdorë ma shumë. Ky ka shpërzu dhe rastin, ka dar një konkurs se teatri Vjenës, bënë disa herë, në 2-3 vjetë bënë konkurs për me marë aktor të ri. Edhe kjo ka hinë konkurs, ka aparaqit me 3 monologje, kanë kënë 3 profesora komision, ka recitu monologjet, ka bënë monologjet dhe kanë thanë që zbën. Pra ne... Prapë zbën? Ti veç artist nuk bashkë, këta ta keshë sigur, ne jena eksperta, ne jena profesionista, edhe ashtë për zërbali, që të tre kanë firmos, vetëm artist nuk bashkë. Ashtu e kanë firmosur, o? Ku ndodhe tani këtë proces verbal? E kam edhun. E keni dhe juve? Ashtë i botum. Është botuar, është dorëzuar, Blaki. Se Vangel Moisiu është një kushërin i ti, ka ba një libër i parë që ka dalë për te, edhe ashtë edhe këj dokument. Edhe këj shkereti u step, po drejtoj të atëri që ishte njëri pozitiv, nuk e lëshoj. Edhe ja rekomendoj një miku ti që ishte drejtoj të atërit në Prag, edhe e shkoj në Prag. Nga Vjena në Prag. Nga Vjena në Prag. Në Prag është pak ma nërëshe, është ma zbutën kjo një një majtë hujve. Aty ka fillu me lujtë të role, ka marrë dhe kryesoret, për 3 vjetë a ba shumë njoftun. Mas 3 vjetë që mëndaj që ka nëjnë në teatrin e praksë, u baj njoftun. Atër, po janë edhe fatet e jetës, e ka lidhë fati me Max Reinhardt. Edhe është një dyshe që njani pa tjetër nuk mund të bajshin. As aji nuk mund të bate, nuk mund të bate një imal pa Moision, po edhe Moision nuk mund të bate imal pa Reinhardtin. Reinhardt i ka ditë pikat e ka pa, edhe e ka vu në skenë në ato pika që aji ka pas matë suksesmet. Edhe mëndaj është transferu në Berlin, e në Berlin mëndaj ka fillu karjerën. Karjerën e malë që bashkë të kanë punu 17 vjetë bashkë. Mëresat e mlaja që janë për shumë me Jedermanin në Austri, Jedermanin e parë që është bëhat një në Salzburg, një festival teatrush, gjdo vitë bëhat. Alla sot, po hapet në Jedermanin, që është i hopë mandalit. Moisiu ka qenë 1910 në Jedermani i parë. Edhe i ka mërkullu, i ka mërkullu tana, por ka pas edhe i skandal në Salzburg. Skandal? Një skandal, po. Sepse ky ka qenë kurios, si aktor,
ka lujt shumë herë vdekjen, e ka lujt 150 herë vdekjen në skenë. E ka thënë që jam më shumë kurioz me pa një grua të lindë. Edhe me njësitë e tij, I ka thënë do ginekologëve që kanë të klinika lindjeve në Salzburg, a ka mundësi me asistuar një herë me pa një lindje të duhur? Në një lindje. Po. Edhe ato I kanë zerë lehen nga bashkia e Salzburgut, edhe kështu ka asistuar një lindje. I veshëm në bluzën e bardhë, shkruam me këto doktor Moisiu. Ajo shkretë është një vajzë 19 vjeçë që zgjidhet gjapër, si kush është ai. Kur I kanë thënë infermierët më pa, di kush ka qenë aty? Ka qenë Moisiu. Atëherë kjo e mendoj me përfitu për Moisiut. Edhe u bë skandal I madh, gazetat shkruan si ka mundsi një aktor I njohur në lindjes, po. Po me hin sallën e lindjes edhe me hin privatësinë një gruaje. Mm-hmm. Po ai thon përpara, po pyet përpara dhe u bë një skandal I madh. Gazetat doshin. E dëmtoi kjo Moisiu? Nuk e dëmtoi për arsye sepse avokati I normal përdor një argument. Mm-hmm. Një piktor kur do të bëjë një nudë, do të vënë një grua përpara model. Po. Edhe është normal. Atëherë pse edhe ky mos shkojnë pa një linje? U mor ky argument për bazë. Por Moisiu e kuptoi se u bë një vorbëllë e madhe, edhe u spustur ka jetuar një 3 muaj për me ikë nga ky ambient, ka jetuar në Zvicër për me ikë konfliktit. Edhe erdhi u shu, por Austria është një vend kristian edhe filluan më në rrymat kristiane grave të kish. Po. Filluan me luftë frontale vetë. Po. Edhe filloi lufta me kishën. Me kishën. Por lufta më e madhe që e bë Moisiu është se ato kanë menduar që kjo është çifut. Në kohën në atë kohë ishte kriju partia e Hitlerit, Nacional Socialiste dhe ato filluan e luftuan frontalisht, e luftuan e pengun çdo hap të jenë. Mirë po, në fakt ky ka qenë me ide të majta. Po. Edhe ka qenë simpatizant i Rusisë. Rusia ka pas pikë dop dhe ka shkuar shpesh, ka luajtur edhe në skenë atje. Edhe mirë po, ato frontalisht e kanë luftuar. Sa që këti ju dëshmëgar në arqipeshvijën ortodokse të Durrësit me marrë një dokument që unë jam Moisiu, i biri Konstantinit, kristian ortodoks, e nuk jam qifut. Jo qifut, po. E kam dokumentin në original, e kam të fotokopium, dhe që ju vërtetu që kjo si ishte qifut. Ka shumë detaje, për shumë e kanë bëllë e shohë që e ka bëllë dorën e majtë, stamp. E kam marrë në formën e dorës, i kanë bëllë me alqi, më e kanë bëllë ndërru. Edhe unë që I kam hidhur aty, ma dash në zjarë lenje. I vune me tavolinë tanë objektet e tia, janë gradet se ka kanë edhe oficer në shtëri. Pra me ikë përsekutimit të Hitlerianëve, shkoju lajmëru vullnetarë në shtëri edhe ka pas gradet të Gerit. Dhe kanë qënë frontin në Francis. Aty ka pas peripeci tjera, se arëgju avioni, ka kanë aviator, arëgju avioni, kanë ka për robë, tjera, shumë peripeci. Pa. Njeri I malë, ishte. Ka qenë shumë popullor, aq popullor ka qenë, sa qatë të në pare që fitonte, sa e ka pas dy shpijen vjen e fletën hotel. Edhe tanë fukarejt e pritë që të dhera hotelit se e dite që kjo zbras të gjepat. Edhe I thote, ama që rrujt të pare, që në din pleçnia, keme pas nevoj, këto ka në ma shumë nevoj se unë, për momentin e jep të në pare. Edhe kjo ka qenë I smur nga moshkërit, po ka voj qysh për para. Edhe një eftofën normale, ka qenë italinë në turne, Kur ka këthy, ka mbetë në tren. Ka mbetë në tren, sa që e shohë që të e prit jashtë stacionit, ku a këtë. Pa? Kur e kanë zjarë. E kanë zjarë ato të trenit, punoj që të trenit e kanë zjarë. Në ndurë e kanë qohë fjellë në spital. Në spital ka në një periullë kohët shumë qëkurt, po një jave, dy javësh, edhe ja a këtësu, atëherë ka kërku me shku në hotel, ku e zakonisht ka banu, edhe mëse pas kontakt në prekëm, përveç Marx Reinhardt edhe Grus. Edhe ka kërku që në asë një mënyrë me folë kush gjermanisht dherë që të ndesin, nga që ka pas jetë fështirë nga ambienti aktorëve të Gjerman. Edhe ashtë folë italisht, në momentet para vdekjes, një ajorë para vdekjes I ka ardhë, për Benito Mussolinit I ka ardhë shtetësi italiane, se ka kënë po shtetësi, asë Gjermane, asë Shqiptare, zohë I premtoj e se aqoj, sepse I premtoj me hile, unë t'jep shtetësin Shqiptare ty, pasaport Shqiptare, por ti duhet me kënë aktori I oborit tim. Pa. Edhe këtë tha, jo, me mbu kushte, unë du me kanë shqiptarë, pas pasë apo shqiptarë, për kushtes du, edhe nuk pranoj. Dhe para vdekjes I erdi shtetësia italiane? Para vdekjes, një orë para vdekjes, I ka shtetësia nga Mussolini, I ka orë dekreti që të je në shtetës italiane. Edhe I ka thënë shoqës, se s'mujtë me folë, nuk du më një. Edhe I ka kërku, ajo që është interesante që e kam gjithë, që jam këzu shumë që e kam gjithë, janë tri fjallë të fundit ti. Që janë? Ka përshnet miqt, dëshamirët, fansët e ti, por e në Alice Libe, I korador, nuk kuptohet që është, po më mendohet që është Alice të ndashtën vetëmi, edhe I korador e ka vdekë.
duke u falendëruar shumë për bisedën e këndshme që na dhuruat, për historinë e bukur që na treguat lidhur me një personazh shumë të dashur, me një personazh me një famë ndërkombëtare, botërore, detajet e së cilit tham që bëjnë gjithmonë përshtypje. Unë ju le takim për një herë tjetër në Vila 24 për të folur për të tjera zbulimet tuaja, ndaj punë të mbarë në Vjenë, edhe ju mirpresim sa më shpejt në Shqipëri. Suksese.